Përshëndetje me shëndëruar, sot do të përgatis një kek me mulla. Është një kek shumë e thjeshtë që përgatitet dhe shumë shpejt, edhe është një kek mjaft e shëndetshme pasi që përmban mulla të gjelbërta, nuk ka vaj fare dhe ka vetëm një gotë sheqer ose sipas dëshirës gjysmë gotë, si të doni ju. Së pari marrim 4 mullat dhe i qërojmë 4 mullat. Pastaj pasi i kemi qëruar mullat, i marrim edhe i cëptojmë në copëza. Nuk ka nevojë edhe copëzat me qenë ashtë të vogla, janë në këtë mënyrë. Pastaj i marrim 6 vezë që duhet me qenë në temperaturë të dhomës, jo nga frigoriferi, por duhet me qenë temperaturë të dhomës. I qesim këto në një enë dhe i ashtojmë një gotë të vogël të ujit sheqer, ju sot të doni i shtoni, unë një gotë i ashtoj, edhe fillojmë edhe e tundim me mikser me shpejtësi të lartë për afërsisht 8 deri në 10 minuta derisa të bëhet një shkum e trash dhe e bardhë. Në bas 8 minuta, kjo masa është kështu, është e trashër, edhe është mbushër plot ena, mund dhe me zbrazë me një enë pakës matë madhe, pasi që kjo nuk është e madhe, mjaftushëm për tizë për bërë si tjerë. Tani për e zbrazë i këtë në një enë pakës më të madhe. E marim edhe esiti mullin, e kam një gotë e ujit, mirë, edhe një e treta e gotës, mjëll, dhe më thonën as gjysma, një e treta, mjëll, edhe këti mjëlli i qesim një luk të qajit, lumër për pjekje. Një luk të qajit, lumër për pjekje. Një luk të plot, të qajit, lumër për pjekje. Edhe të gjitha këto i sitim. Ja kështë. Tani i marrim vezët që i kemi vapur me sheqerë së bashku, edhe i ashtojmë mjëllin, i ashtojmë dalë nga dalë. Nuk bëm i ashtu krejt për njëherë, për dalë nga dalë, i ashtojmë mjëllin, edhe nuk duhet me përzi me mikser, por e përzi me shpatull. Ja kështu në mënyrë që vëllumi i vezëve që është rritor, edhe është trashër të ngellet i njejtë, të mos shkon poshtë. Nga në këtë mënyrë, ja shto mimin. Edhe e përzim kështu me ratë. Dalë nga dalë. Tani pasi ja kem shtuar të mimin, ja qesim edhe një luk të vogël vanile. Ekstrakt vanile, i mundi të qepni edhe plumër vanile, që qerit vanile. E e parunëm shumë të mirë dhe përzim edhe njëherë. Kjo është, më thonë, plumi, është shumë mirë. Edhe në fond, kësaj mase, i ashtojmë gjysmën e mollav, dhe më thonë, këto janë mollat, gjysmën e këtyre, i ashtojmë brumit. Dhe e përzije. Gjithmonë kur ta përzije me shpatull është mirë ta përzije nga dalë, që të mbejtet masa e fryer. Ja, në këtë mënyrë. Edhe këtë masë tani e zbrazim në një tepsi. Që është prapërsisht rreth 25 cm. Këtë tepsi i kam shtruar pluhur për pjekje, e kam lyme vaj në të gjitha anët edhe rrethit, dhe i kam qitë mjëll në mënyrë që të mos ngjitet. Tani këtë masë e derdhëm në këtë tepsi.
kështu. Edhe në fund, kësaj tepsie e shkundim pak që të rafshohet, edhe në fund kësaj tepsie i aqesim gjysmën tjetër të mollave, e shpëndajmë, kështu. Se keka kur të piqet, frymhet edhe këto mollat disa fundosen, po disa qëndrojnë si përfaqe. Edhe kjo është, domethënë, keka me molla. Këtë e pjekëm në 180 gradë për 55 minuta, por mbas 10 minuta duhet ta mbuloj me letër në mënyrë që të mos digjet sipërfaqja e kekës, domethënë 180 gradë për 55 minuta. Shifemi mbas pak. Tani keka është e pjekur. E lëm që të ftohet pakës. Dhe tani e dekorojmë me sheqer pluhur. Dhe në fund e prejmë. Kjo mund të servohet e ngrohtë apo e ftohtë, si dëshironi ju. Kjo është e nxehtë akoma, siç po shihni. Shumë e mirë. Ja, si duket në brendësia. Dhe në fund, zakonisht, mu më pëlqen edhe dekorimi i ëmbëlsira. Kësaj keke mund të shtojmë edhe vanilë, apo puding vanile. On mu më pëlqen vanilja. Mund ta dekorojmë me fleta mente, si dhe lëvorën e mollës që e kemi përgatitur keka. Kjo dhe më thonë është keka. Besoj se ju ka pëlqyer. Shumë është e shishme për të shijuar. Ju nëse përgatit ne, ju bëf mirë, receta e plot dhe më në detale është në kanalin tim të YouTube-s Mel's Menu. Mos harroni të bëni subscribe, like, share dhe të komentoni videot e mira. Ju falenderoj shumë.